si kur të mos e kisha humbur dhuratën e forcave të territ, shelsin e fuqive të mija! E keni fjallën për këtë vjetërsirë? Ku? Ku e morre? Ah, e gjeta! A e... Oh, regull, regull, mos u shqetësoni ka shumë! Oh, miku imi vjetër, përsëri bashkë! Ma në fund do të mund të përmbushet edhe mallkimi, që edhe Romanovi fundit të vdes! I vetëm me sterit i shpandur vërtet! Edhe trurin plot matë, ashtu si një grës! Edhe trupi që me thërmohen, në mira pjesë soptohen, dhaj që mua më t'jeti në gjurë, isha unë! Isha njeri u mistik në të gjithë Rusinë! Ata që më traftuan, më pas e pësuan! Ma gjinti me provuan ata, por një vajzë shpëtoj nga malkimi, po e dashur tani do të shoshti të meri! Edhe natën me sterit, me do t'a kejma! Edhe natën me sterit, do t'a kejma! Haj, të bashkoj, kër mafim do t'u shtoj! Edhe natën me sterit, ajo, do të ten! Që kemi, vajza? Unë, gjoni unë! Dhe magia zesta njështë me mua! Më je patës par pun t'a helë piku po! Të gjithë slanin tani po hartoj, dhe fityrën e saj do kryoj! Da zvidan një madhëria juaj, lap të me! Edhe natën me sferi, nës do t'je frikma! Po do t'jetë vetëm një loj, kja! Dhe do t'kuptoj, se jo s'ka si që shpëtoj! Edhe natën me sferi, ajo do të vdej! Edhe natën me sferi, do t'i këtë kojma Gjari Êshtë qasti tani Êshtë qasti tani Edhe natën me sferi